Në rubrikën Sy më sy, kryeministri Edi Rama akuzoi opozitën për blerje votash me 500 euro dhe paralajmëroi qytetarët të mos bëhen pjesë e këtij krimi që ndëshkohet. Do më jepni një lek për votën. Jo vlla, nuk kemi lek për vota. Se kemi bërë më parë, nuk e bëjmë sot. Më pashë kishin dalë ca që jepni lek nga këto paratë e Kënetës, se Këneta ka shumë para. Ka shumë para Këneta. Keni parë sa ka paguar Latifin edhe ku gjenjën. Keni parë Latifin? Ai ironizoi procesin e primareve dhe tha se Kënetat kanë para dhe paguajnë mirë Latifin. Një aktor të respektuar dhe një protagonist të procesit të reformave në Ballkanin Perëndimor, pra së bashku me Malin, një antar i ri potencial i Bashkimit Evropian. Ai deklaroi se shqiptarët po kthehen dhe nuk jetojnë më në bunker si në kohën e Enverit, po ashtu theksoi se BE e sheh Shqipërinë si vend kandidat serioz, jo si përfitues bamirësie. Pyet të tjerët. Se më thanë që dhe Latifi kishte thënë për Nongradën, nuk di që të them, a do hiqet, as do hiqet. Unë personalisht Nongradën e kam konsideruar gjithmonë një turp të madh kombëtar për gjithë Shqipërinë edhe për mua, sikur mos kishte ndodhur dhe kishte qenë 100 herë më mirë për mua, për të gjithë bashkë. Po, kjo historia që do hiqej në janar, do hiqej në shkurt, do hiqej në mars, do hiqej në prill, ta shohim. Ta shohim, mos më qani hallin mua. Për Berishën tha se Nongrada është një turp kombëtar dhe ironizoi pritshmëritë për heqjen e saj.